Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Konstituohet Komisioni i Posaçëm Antikorrupsion në Kuvendin e Shqipërisë. Në mungesë të opozitës, ai u mblodh në drejtimin e socialistit Fatmir Xhafaj. Nga vendimet numër 50 dhe 53 të kuvendit, nga kushtetuta nenin 77 i saj, rregulloria me nenin 24 dhe nenet vijues të saj, akte këto të cilat kanë themeluar dhe mbështesin funksionimin e këtij komisioni, që ka që si qëllim të tij thellimin e reformave shtetëformuese për mirëqeverisjen e vendit, forcimin e luftës kundër korrupsionit dhe sundimin e ligjit, gjë që është përcaktuar qartë në rezolutën e miratuar nga kuvendi. Ashtu sikur se kishte palemëruar, opozita bojkotoi mbledhjen, por majoranca e shtriu dorën e bashkëpunimit dhe i bëri thirrje që të kthehej në tryezë për të punuar për reformat që do të çojnë përpara të ardhmen e vendit. Kam bindjen se do të jetë një proces gjithëpërfshirës në rrafshin politik, institucional dhe social. Në këtë kontekst, roli i opozitës është tejet i rëndësishëm. Pjesëmarrja e saj në këtë proces është me rëndësi për qëllimin që do ta për qëllimet që do ta adresoj kjo reformë. Kryetari Xhafaj u kujdes t'i kujtojë opozitës që të mos bëjë gabimin e vitit 2014 kur bojkotoi disa mbledhje të Komisionit për Reformën e Drejtësi, por më pas u kthyen pasi kuptuan gabimin. Kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, informon mbi 3 orë marrjen e pyetjeve nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit. Para gazetarëve i deklaroi se mbi të dhe bashkëshortën po kryhet një hetim i thellë pasuror. Ai është një fanatik i bindur i Edi Ramës, një provokator i lindur, i cili kujton se mund marr peng opozitën duke izoluar Sali Berishën e duke thirrur vetën për histori banale që s'kan asnjë lidhje me vendimet dhe me aktet e Ilir Metës në çdo lloj detyre. Sipas Metës, shqetësimi i ngritur ishte dhënia e lejes për ndërtim në gjirin e Lalzit, ku vet ai ka dhe një vilë dykatshe me një sipërfaqe 317 metër katror, ndërsa në interes të hetimit ishte dhe financimi i mobilimit. Rajoni. Kosova kërkon ndihmën e komunitetit ndërkombëtar për lirimin e qytetarëve të saj të arrestuar në Serbi. Ministri i Drejtësisë Alborina Xhiu tha se lirimi i tyre nuk varet nga qeveria e Kosovës. Sa mleonit ju njoftoj që Ministria e Punëve të Jashtme dhe diasporës përmes zyrës atje ka qenë komunikim të vazhdueshëm, ta por edhe me familjet e tyre. Nuk është asgjë e re, është në fakt vazhdimësi e politikave të mbrapshta dhe të qëllimta e politike të Serbisë kundrejt Republikës së Kosovës në këtë rast qytetarëve tanë. Në këto kushte sipas saj, është e nevojshme rritja e presionit mbi Beogradin. Prandaj nga Serbia veprimet e tilla as pak nuk na befasojnë, por në këtë rast mblejoni që edhe një herë të kërkojnë nga partnerët tonë që të bëjnë trysni e presion ndaj Serbisë që ti ndaloj veprimet e tilla. Kosova asnjëherë nuk ka bërë arrestime mbi baza politike, pra qytetarët serb të dyshuarit për krimet e luftës në Kosovë nuk janë arrestuar për motive politike, por për shkak të krimeve që i kanë bërë gjatë periudhës së luftës. Sipas ministrit Saxhiu, Ministria e Punëve të Jashtme përmes zyrës së saj është në komunikim të vazhdueshëm me të arrestuarit dhe me familjarët e tyre, deklaroi ajo në një konferencë për mediat pas mbledhjes së qeverisë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeffrey Ovinier, premton një mbështetje të vazhdueshme për Kosovën kundër sulmeve kibernetike. Në konferencën për integritetin e informacionit, DCCON, Ovinier nënvizoi rëndësinë e inteligjencës artificiale që mund të përdoret edhe në procese demokratike duke përmirësuar proceset e votimit. Inteligjenca artificiale mund të na mbështesë proceset demokratike duke na ndihmuar që të përmirësojmë procesin e regjistrimit të votuesve, për të thjeshtëzuar numrin e votave, për të zbuluar dhe luftuar edhe keqinformimin, deklaroi Hovinier. Qeveria Albin Kurti cakton si prioritet adresimin e krimeve kundër luftës. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri i Drejtësisë Albulena Xhiu tha se Serbia ka bërë shumë krime në Kosovë, ndërkohë që listoi masat e marra për adresimin e tyre. Duke pasur parasysh që Serbia refuzon që të dorëzojë kriminalët e luftës, ne kemi adresuar gjykimin munges dhe ky ndryshim ka filluar të zbatohet gjatë këtij viti. Këtu mleoni që të kërkoj edhe një herë nga prokuroria speciale që të adresoj përgjithësitë që ka, në kuptim që të çoj para drejtësisë të gjithë ata të cilët kanë kryer krime në Kosovë dhe të sjell drejtësi për viktimat. Gjithashtu, sot siç e keni parë, ne miratuam strategjin për drejtësinë.
transicionale, që është një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe që adreson këto çështje. 400 milion euro grante pritet të përfitojë Kosova sipas ministrit të financave Kuran Murati. Në tërsi, pra nëse e shohim përgjatë këtyre 3 viteve të kaluara, janë diku mbi 400 milion euro grante që janë siguruar nga qeveria Republikës së Kosovës në kuadër të marrëveshjeve që kemi negociuar pra si qeveri. Dhe kjo përbën shumën më të lartë ndonjëherë që është siguruar. Pra edhe kjo marrëveshje e sotme apo ky vendim i sotëm është në kuadër të rritjes së maksimizimit të qasjes edhe në grante të donatorëve për financim të projekteve të rëndësishme. Në një konferencë për shtypa i deklaroi se synimi i tyre është që të gjenden edhe rrugët për afrimin e migrantëve për të investuar në Kosovë. Prandaj si zgjidhje për të përmbyllë këtë ndek, e kemi pa të nevojshme që në kuadër të fondit për garanci kreditore të krijohet një dritare e re që do të garantonte, pra do të ofronte garanci për bizneset që vijnë nga diaspora dhe investojnë në Republikën e Kosovës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Athina zyrtare garanton Shkupin se ajo ka përmbushur të gjitha detyrimet që i takojnë për marrëveshjen e Prespës. Pas takimit mes ministrit të punëve të jashtme Bujar Osmani, zëvendës ministria e punëve të jashtme Greqisë deklaroi se nuk është korrekt konstatimi se Greqia nuk ka plotësuar asgjë. Shtyllat e detyrimeve greke ndaj marrëveshjes së Prespës janë mbështetja për në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Republika e Maqedonisë së Veriut sot është anëtare e NATO-s pasi Greqia e plotësoi detyrimin e saj nga marrëveshja e Prespës, deklaroi Aleksandra Papadopoulou. Presidentja e Maqedonisë së Veriut Gordana Silenovska Davkova në përfundim të samitit të krerëve të shteteve dhe qeverive të 13 vendeve të Evropës Juglindore të mbajtur në Shkup, kërkoi nga Bashkimi Evropian të angazhohet në antarësimin e rajonit. Sipas saj, fjalët nuk janë të mjaftueshme. Zgjerimi është investim në paqen, sigurinë, stabilitetin dhe në prosperitet. Për këtë qëllim, procesi aderues duhet të bazohet në meritokraci dhe në përmbushjen e reformave. Për këtë qëllim, edhe Bashkimi Evropian duhet të përforcojë dinamikën aderuese në rajon, praninë dhe kredibilitetin në proces, deklaroi Gordana Silenovska Davkova. Ndërsa presidenti i Shqipërisë Bajram Bega, eventi i cili mbante presidencën e radhës, premton fokusim në procesin e integrimit, qëndrueshmërinë ekonomike, agjendën e gjelbër dhe ato digjitale. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj përgëzon në Shkup kryeministin e Maqedonisë së Veriut Talat Xheferi për udhëheqjen e zgjedhjeve në parametrat më demokratike, duke nxjerrë në kohë rezultate dhe pa kontestime. Vizioni, profesionalizmi dhe përkushtimi i tij tregojnë sërish se shqiptarët janë një faktor vendimtar në formimin e shtetit në Maqedoninë e Veriut, deklaron kryeqytetit shqiptar. Sipas Bajram Begajt, çdo tull që vendosim në murin e arritjeve tona është hapi drejt një të ardhme të ndritur dhe do të jetë gjithmonë i mirëpritur. Sport. Fillon sot në orën 21 kampionati evropian i futbollit Euro 2024. Përballja e parë në mes të Gjermanisë dhe Skocisë luhet në Allianz Arena. Vendasit shihen si favoritët kryesor në grupin A. Në ndritimin e trajnerit Julian Nagelsmann, Gjermania ka bërë së bashku një ecuri të pamposhtur prej 4 ndeshjesh. Në këtë grup ajo është bashkë me Zvicrën, Hungarinë dhe Skocinë. Kapiteni kombëtares gjermane Ilkay Gundogan në një prononcim për sajtin UEFA-s para takimit dënvizon se populli gjerman meriton të festojë fitimin evropianit të shtëpisë. Jemi të mbushur me besim, kjo Gjermani ka shumë cilësi dhe potencial. Tani është koha të bëjmë rezultate. Në turnet e fundit nuk jemi treguar të drejtë me veten dhe tifozët, deklaroi kapiteni kombëtares gjermane. Në Euro 2024 merr pjesë edhe Shqipëria. Ajo do të nisë rrugëtimin e dytë në përballje me Italinë në sinjali Iduna Park të Dortmundit, ku pritet që në shkallët e stadiumit të jenë të pranishëm mbi 50.000 tifoz shqiptar. Gjatë stërvitjes së kombëtarës së tenit, trajneri Silvinho testoi formacionin me të cilën pritet që të zbresë në përballjen ndaj Italisë, që është e para për Shqipërinë në Euro 2024. Ajo do të luhet në 15 qershor në orën 21. Në prag të ndeshjes me Italinë, grupi i kuqezimve është i plotë me të gjithë lojtarët që janë shfaqur sa i përket formacionit me të cilën mund të luajë Shqipëria. Trajneri Silvinho ka vetëm dy dyshime. I pari në mbrojtje, ndërsa ende nuk ka vendosur kë do të aktivizojë nga minuta e parë, me Sajeti dhe Ismailit, ndërsa në sulm në pikpyetje është se cili do të jetë titular mes Brojës dhe Manajt. Formacioni i mundshëm i Shqipërisë për ndeshjen me Italinë është Berisha, Hysaj, Ajeti, Gjimshiti, Mitaj, Aslani, Ramadani, Bajrami, Asani, Broja dhe Seferi. Italia ndez motorët në vigjilje të sfidës debatuese në Euro 2024 kundër Shqipërisë. Në fillim situata duke alarmante me Spalletin që e shqetësoni disa titular, por një ditë përpara përballjes me Kuqezin, tabloja është më e qartë. Spalletti ka në dispozicion thuajse formacionin e plot, në dyshim vetëm Nicolo Fagioli. Dilema më e madhe ishte Barella. Por në seancën e fundit mes fushori i Interit u stërvit me kotë plotë së bashku me pjesën tjetër të ekipit. Jo vetëm është rekuperuar,
por sipas mediave italiane Barella është projektuar titular përballë Shqipërisë. I rikuperuar plotësisht është Fratezi me mesfushorin e Interit që pritet të zbresë në fush nga minuta e parë. Në këtë mënyrë, trajneri Spalletti ka kristalizuar dhe formacionin e tij tip për sfidën kundër Shqipërisë. Ata janë Donnarumma, Di Lorenzo, Calafiori, Bastoni, Di Marco, Barella, Jorginho, Chiesa, Fratezi, Pellegrini dhe Smaka. 50.000 shqiptarë dhe 31.000 tifozë italian do të jenë në shkallët e arenës së stadiumit të Dortmundit, ku kombëtarja shqiptare do të luajë ndeshjen e parë në Euro 2024 përballë Italisë. Ndeshja në mes të Shqipërisë dhe Italisë do të luhet në Signal Iduna Park, i cili është stadiumi i Borussia së Dortmundit. Ai ka një kapacitet prej 82.000 vendesh. Edhe pse në ndajnë edhe pak orë nga ndeshja, biletat janë tashmë të gjitha të shitura. Entuziazmi të tifozëve për parandeshjes i është bashkuar dhe kryeministri Edi Rama. Me një postim në rrjetet sociale, ai shkruan se pavarësisht rezultatit, Shqipëria e ka fituar tashmë Europianin. Shqipëria ka fituar Europianin e saj dhe s'ka më asgjë për të humbur, prandaj cilido qoftë rezultati i ndeshjes, mbrëmja e nesërme do të mbetet jo vetëm në historinë e futbollit shqiptar, por edhe në kujtesën e 10 milionë shqiptarëve, shkruan kryeministri i Shqipërisë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.